Angel Shkira është në pritje të ëmbël, ajo do të bëhet nënë një djali shumë shpejt. Bashkë me partnerin e saj, Dax ndodhen me pushime ku sjellin edhe pamje të shumta. Në një foto të pasqyrës, ajo duket kaq e ëmbël dhe shtatzania e ka zbukuruar edhe më shumë. Ndërkohë Angel nguron që të ndajë pamje të shumta me ndjekësit e saj, duke ndarë kështu dhe momentin më të ëmbël që po përjeton.